Dyshimin se ndeshja e parë gjysmë finale Kupës së Shqipërisë mes Bylisit dhe Tiranës ka qenë fiksuar, po shkojnë drejt një konfirmimi zyrtar. Zyra juridike e Federatës Shqiptare të Futbollit ka bërë gati dosjen voluminoze me pamjet e ndeshjes. Lëvizjet e çuditshme të lojtarëve në fush, raportet e arbitrit, vëzhguesit e delegatit. Ndërkohë burime për Report Televizion bëjnë me dije se Komisioni Etikës do të mblidhet të njëjtën për të njohur me materialet për ndeshjen e dyshuar si të fiksuar. Po të njëjtat burime në Komisionin Etikës thonë se duan të tregohen të kujdesshme dhe më parë të njihen me faktet e mbledhura nga Federata Shqiptare e Futbollit. Për të shmangur ndikimet, Federata ka kontaktuar edhe videoanalizues të huaj për të parë çdo detaj të mundshëm nga sjellja e futbollistëve. Po ashtu në kuadër të hetimit të nisur nga FSHF, si procedurë është që thirren për të pyetur edhe drejtues të ekipeve, kapiteni dhe futbollist, por ende nuk dihet kur do të thirren për të pyetur protagonistët. Megjithatë, historia nuk mbaron këtu, pasi Report Televizion ka mësuar se Tirana nuk do të hetohet vetëm për ndeshjen me Bylisin, por edhe për të tjera, përfshirë edhe atë me Beslidhjen, po në kupë të fituar 5-1 në çerek finale. I kontaktuar nga Report Televizion, presidenti Bylisit Besnik Kaplanaj tha shkurt se ekipi i tij është i pastër dhe nuk i trembet hetimit. Në rast se do të vërtetohet se ndeshja është e fiksuar për llogaritë të basteve sportive, ekipet rrezikojnë shumë që nga përjashtimi nga Kupa e Shqipërisë, nga Kupat e Europës apo deri tek penalizimi edhe në kampionat. Për të gjitha këto dyshime, është vënë në dieni edhe UEFA, që fiksimin e ndeshjeve e quan armik të futbollit.